Kombëtaria shqiptare ka zhvilluar stërvitjen e parë në prag të eliminatoreve të Europianit kundër Serbisë, ndërsa grupi u bë plot pasardhjes edhe të Shales, Balaj, Roshi, Kaçe, Hysaj, Sali dhe Shehi, të cilët ishin të impenjuar me skuadrat e tyre në fundjavë. Ka qenë një stërvitje ndarë në dy grupe nga ana e teknikut e Biazi, kjo edhe për shkak jo vetëm të ardhjeve të fundit, por edhe të lojtarëve që vinë nga dëmtimet. Kështu stërvitje të diferencuar kanë bërë kapiteni Lorik Cana dhe Burim Kukeli, të cilët vinë nga problemet dhe deri të paktën ditën e hënë nuk konsideroheshin pjesë e formacionit bazë ndaj Serbisë, edhe pse të dy lojtarët deklarojnë se janë të gatshëm. Tekniku për momentin ka provuar në qendër të mbrojtjes dyshen Arlinda Jeti, Berat Çimshiti, edhe pse një tjetër emër ka shfaqur probleme si Nasir Ali, që nuk u stërvit me skuadrën. Qendra e mbrojtjes konsiderohet dhimbja e kokës për trajnerin, duke parë edhe mungesën e madhe të Mërgim Mavraj. Gjithsesi, detajet e fundit do të përcaktohen gjatë stërvitjeve të ditës së sotme. Ndërkohë, në kampin kundërshtar, tekniku i Serbisë ka përfshirë në grumbullim Aleksander Kataj për shkak të problemeve të shumta që ka me skuadrën. Mes fushorit Crvena Zvezdës u thrit pas lëndimit të Andrija Zhivković. Përveç futbollistit Partizanit, Serbia nuk llogaritë edhe shërbimet e Lazar Markovic dhe Filip Kostić, ndërsa për futbollistin e Chelsea-t Nemanja Matić, gjithçka do të bëhet e ditur pas një shqyrtimi të ulësishëm të stafit mjekësor. Serbia ditën e njëjtë përballet në Elbasan Arena me Shqipërinë, ndërsa 3 ditë më vonë pret në shtëpi Portugalinë.